back around again. Those wild eyes, a psychedelic silhouette. I never meant to fall for you. The ship for Nora was buried underneath, and all that I could see was gray. My salvation, my salvation, my Pyë fidan që shikoni këtu, është një nga fidane që kena mbjell aksionin para, para që ishim në lurë, në aksionin e tre që ishim në lurë. Edhe kjo është pres dhe jam shumë i lumtur që fidani që kam mbjellë këtu është mirë dhe është rrit. Dhe kjo të rekon që Lura ka shpresë, dhe unë jam vetë nga Lura dhe kjo që rikthem Lurë për të kontribu për Lurën më bën ndjem shumë mirë. Edhe falenderoj Jakovolis që është i vetëmi në këto 25 vjetë që po bën diçka konkrete për Lurën. Shumë falenderoj. Herë dytë që vinë në Lurë për të mbjellur pjesa. Bimët që kemi mbjellë herë e parë kanë zënë, që ishte një motivim akoma më shumë për të kontribuar më tepër. Është hera e tretë që vinë në Lurë dhe me gjithë punën që kemi bërë në kaluar, po shohim rezultatet sot. Gjithë fidanat që kemi mbjellë, 90% janë zënë, domethënë janë mbjellë me sukses. Unë sot po mbjell fidan tjetër dhe sot e kam për mamin, babin dhe motrin. Edhe le ta kemi Lurën aty ku ka qenë. Ashtë shumë bukur me mjëllë një jetë. 10 fidana.